A ka pas dikush që t'ka supportu ose t'a ka mbush mendjen për me vazhdu tek Shqipëria, po ka qenë dëshira jote madhe? Fillimisht me thonë drejten, ne jemi rritë, sidomos gjenerata, jemi një rritë me kombëtarën e Shqipërisë, dhe normal ka qenë ondër e parë para se të krijohet kombëtaria e Kosovës. Është një mix i shumë gjërave, por zbashku me familjen, kemi vendosë që t'jam pjesë e Shqipërisë dhe mendoj që kemi bërë zgjidhjen e durë.